Në oborin e bukur të ferit. Mali Mrasori. Ora ime biologjike është mezile, po lajm katet. Në pishinën e keqardhjes sime, kur rapahile. Ka pyetje për të cilat nuk i dom as përgjigjet. Ska me lan kujtim pa prush. Me në zjarin që më kallë shpirtin. Për gjaltem. Më morin kra. Ishte dashuni në frymën e parë. Sa kisha dasht me ta dhanë frymën teme. Me ma lezu menjen me një frymë. Kam dasht me vetë besu. Se jeta të rrah me erë për herë. Jam gjykua prej interesit të heqes. Pra na i kam ardhë me të pa. Natën për hanë. Ti shumë shpirt kishe. Heroina e puthjes ishe. Unë si ma par, autorja andrës me fjalë. Në oborin e bukur të ferit, po shikoja mjetet torturuese. Mu afrua afër gojës, me nuhat flakën e lojës. Si kur dikush po ma shtypte zemrën, oh, sa më dhimte, një dashni e pjekon, rritet në flak të kullueme. Ne dim se për dikë jemi krijua. Rrugën do t'a gjej vetë, jam betua. Sa për ta kënaqur të vërtetën, do t'i kishim dhënë arsye për t'i kënua edhe vajtimit. Ajo e mbante egon në flak. Mua më diqte në plak, pa pasur mundësi të shkruaj një varkë për ty. Gjumëzimin nuk ken ka përullje, por zgjuarësi me i pushu sytë në ty. Më vinë menimet nalt, më vinë menime me talta, që nuk më lejohet i drejtoj ma, në strehën e shpirtit tam, kam një sfolem teme. Të dua, do të vi ku do që të vesh, edhe në Shkodër po t'jesh, dëshirat kam burguar në arbëni. Në gurbet ka marrë me vete, mërzi e dashni për ty. Shpirtin të nap, frymën, dhim të një hanga pak, derisa të kthehem prap. Njarë ki voli mushën me tokë, amtare, me filiza arpnor, me lullën dorë. A je gati të bërtasi, thash. Po njeja diçka, u bana me kra, ashtë një thirje, apo një za. 17 nëntor 2023, Bavari, Gjermani. Mali Mrasori.